Fermer dedi. Fermer. Besi. Urnoni. Përshëndetje. Përshëndetje, maj. O, Besi. Urno. Më shuaj një kuriozitet se ne gjatë publicitetit nuk ju ndjekim dot. Qa ndodhë aty në mesin tuaj? Nashani s'nashani? Vetëm qetësi. Nuk fletë kush përveç Albanos, që vetëm lefos. Për Kelin. Për Kelin. Po kjo është e ditur, na thua ndoj gjë që se dim. Nuk e di qa ndodhë këtu gjatë kohës publicitetit. Jemi gjithë këshu qa po gatuhet anë nga qyteti, se ne më katun këtu i kena bo, që li pite tona, po qa po gatua gaj ati në qytet. Ta tregoj unë ku do gatuajmë tani? Urno. Në Plevic. Tani me gjithë... Gjithë bashka po kush? Jo, po ti me atë gentilesën tënde prej krye plaku, që e ketë pa shoqe, të them... Jetu la borgjën e fjord djallë, po më duke. E, shikon... Të lutem më shoqëro pak Elsën për në Plevic. E kam shoqe, e kam shoqe. Për në që më bërë të dhe? Nuk di gjo me të thonë, zdi gjo. Teksa Elsa drejtojë drejt Plevicës, sigurojemi që në pjesën tjetër të arenës nuk dëgjohemi. Elsa? Mirë mbroma. Mirë mbroma për sëri. Mirë mbroma. Si e? Shumë mirë, faleminderit. Jemi vetëm unë ti dhe publiku në këto momente. Nuk dëgjohemi nga pjesa tjetër e banorve. Po, po më thonë që nuk dëgjohemi, e kemi të sigurt, tani? Kemi të sigurt. Po, po, kemi shumë të sigurt. Se këto gjëra që do flasim janë sekrete. Po, Keli, më falë, po. Dua të them Elsës vetëm një fjalë. Sa të shkon e bardha, migoqë. Shumë. Shumë faleminderit. Të jetë shumë dritë, vërtet. Shumë faleminderit. Të shkon me shpirtin, Elsa. Do të apërdor, do të apërdor pak në shumë. Shiko, ne e diskutuam pak në pjesën e parë, kër u shkoputëm prej jush, se si aty në mesin e fermerve ka filluar të aludohet për rolin tënë si e infiltruar. Po, po, po. Kam filluar nga smimet e para, do më dhënë ata po të studiojnë vazhdimisht. Ndoshta, ndoshta më falë, ndoshta edhe ti në një farë mënyre, këtë përfshirën emocionale që po bënë, ndoshta të ndimonën, ndoshta e këthen plakën. Shiko, unë në ratë parë të më falëni nëse nga njëherë jam... Si thua, më shumë e përfshirë, apo nga njëherë duke më shumë lojtare se sa e infiltruar, por nëse nuk do të veproja kështu, do më kishin zbuluar ko më parë. Shpesh, unë i dua dhe i respektoj të gjithë fermerët, janë miqë, artistë, janë vërtet njerëz mrekullueshëm, dhe shpesh kam qënë për hatër të agajt dhe për hatër të uaj, e obliguar që të bëjë gjëra të tmerrshme, që natyrisht në jetën e përditshme nuk do të kisha bërë. Shpesh nuk e kam realizuar do të qëllimin tim, sepse shumë për të janë miqë, si për shumbull, tentoja të zbrisja nga kurizi i Renisit atë nate, apo të bëja si e lodhur, por Renisi nuk më lëshon të në botë, dhe nuk mund të abandonoja, nuk mund të abandonoja, apo nuk mund të iqja të drejtën e një uthtimi, apo të një çmimit madhë, se ende nuk e dija përse bëje fjalë. Pra, shpesh, unë duhet të manovroj, mi disë të fusë, si të thua shtumbat, të mos punoj, të kryoj përqarje në grupë, të kryoj gjelozira, e tjerë, apo të ju margjërat, apo kemi bërë dhe disa tentativët të tjera që nuk mund t'i themi, edhe kemi dhe një tentativ në akt që përpresim të funksionoj. O, Elsa, edhe unë jo pa qëllim thash që paharruar asë njëherë misionin që ke nga Agai, ndosha dhe kjo përfshira hera herës edhe me tone pak më të larta, edhe më nga smuese se që duhet të ndimon që... Sigurisht. Që ta qosh për para këtë mision, no? Më falë se po përta se duhet të përshpërisim. Sigurisht, po, sigurisht, unë ju, më prende për flasë sepse me zëtullut, sepse ka rizik që dëgjohet nga nga tjetër. Sigurisht që si pozicioni juaj, si tu ashtë provokues me pyetjet tuaj, apo përfshirja ime në për debate, tjere, apo edhe, letë themi aktërimi im si shumë e ofenduar, apo si shumë e fyrë, apo si shumë gjëra që keni parë, kam qënë e detyruar, sepse ndryshe vërtet,
do të më kishin zbuluar herët. Ndonë se, naturisht, nuk jam aktore Hollywoodi dhe për Oscar, kështu që më shumë se kaq. Aktore Hollywoodi ndoshta asje, po premisat i ketë mira, Elsa. Shumë faleminderit. Mundojnë të bëjnë më të mirën për t'u arkuar. Të flasim pak... Edhe për t'i dhënë pak më shumë spec, apo pak më shumë lëvizje. Ja, ke dhënë në sasin e duhur. Voilà. Të kujtojmë pak në përmjet qyre pamjeve mbulimit, që do të na i shfaq tani produksioni, regjia. Ky është një nga ato misionet e tua, që... Ta i qua emisioni pa mundur se nuk arriti që ta qosh dherë në fund. Ato të vendosje së bojës në shampo të fermerve. Po nga një anë më mirë ndoshta që nuk shkoj dherë në fund këj mision. Shiko, ato aty janë me bojë dhe unë i shikoj qdo të ditë. Dhe unë besoj se fundi ndo një shishe me bojë dikujt do t'i qëlloj. Fakti ishte që vurare në shampo në Baby Gjiz. Sepse kishim dëshirë të shikonim. Boja ishte shumë gjithëse. Kishim dëshirë të shikonim pak Baby Gjin me flokët jeshiles, dhe ishte shumë evidente, du me thonë, në flokët e saj, jo se e kemi Baby Gjin e duham shumë, e kam shumë gjanë, po thjeshtë sepse e ka flokët bjonde dhe do duke më shumë efekti të merrues. Për po, pikërisht në një nga shampot e saj, unë vura re që likuidi ishte shumë më i rëndë edhe ka zbritur poshtë, kështu që unë, dëtyrohesha të tundja ato shumë për ditë e tjerit e vazhdimisht dhe do ishte shumë, hyje dil nga banjo do të ishte shumë e dyshimt si gjë, por nuk i djet, kam dërmon të një gjë tjetër, du me thonë kam dërmon të njashme. Vazhdo të blua i detet tua, si kjo, po, kam diqka të njashme. Vazhdo të blua i detet tua, po kjo ishte për t'i kujtuar edhe publiku që ti vazhdo të jesh me një mision nga gaji. Absolutisht, po. Shu që edhe kjo indinjata jote ka një justifikim nga mbrapa. Absolutisht, po. Tanim,